Ky është ditari orës 13 në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Majoranca rrëzon 2 dekrete të tjera të presidentit Meta, atë për vetëqeverisjen vendore dhe kodin penal, ndërkohë kreu i shtetit konfirmon paraqitjen në Komisionin Hetimor të ngritur për shkarkimin e tij të hënën që vjen. Kampi opozitar pritet të prezantojë një platformë kombëtare për zgjidhjen e krizës pas takimit që zhvilloi mbrëmja latët. Basha paralajmëron se po punohet për ndryshime të thella politike dhe zgjedhore. Zonja dhe zotëri, ju përshëndes sërish, po ritakohemi në këtë transmetim të drejt për drejt. Në hapësirë në vijim do të keni informacione shtesë nga aktualiteti jo vetëm politik, por edhe të tjera nga rajoni dhe ato ndërkombëtare si këto në vijim. Njëra vetë rezultojnë ende të zhdukur nga uragani Dorian, sipas autoriteteve bilanci përfundimtar i viktimave do të jetë tronditës. OKB po drejton një operacion të gjerë ndihmash për mijëra personat në nevojë. Kombëtarja shqiptare përgatitet për sfidën e nesërme me Francën, lojtarët zhvilluan stërvitjen e parë në tokën franceze. Samsung hedh në treg smartphone-in më të ri Samsung Galaxy Fold, fillimisht në Korenë e Jugut dhe më pas në Europë dhe SBA. Celulari i parë në botë i përthyeshëm kushton thuajse $2.000 dhe ofron rrjetin 5G të internetit. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, i kërkoi Partisë Socialiste të mbajë përgjegjësitë e saj për rënien e shtetit, konfirmuar sipas tij nga raporti i OSBE-ODIR për 30 qershorin. Lidhur me përgjegjësitë e opozitës, Basha tha se ajo do të paraqes platformë kombëtare për ndryshime të thella politike dhe zgjedhore, por kushtet për qeveri tranzitore dhe zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër nuk ndryshojnë. Opozita do të prezantojë një platformë kombëtare për zgjidhjen e krizës politike në vend, duke hedhur kështu një hap konkret për tejkalimin e ngërçit që ka përfshirë vendin që prej shkurtit. Pas takimit me aleatët e Partisë Demokratike, Lulzim Basha tha për herë të parë se e gjithë opozita është e gatshme të marrë përgjegjësitë e saj për krizën dhe ftoi socialistët të mbajnë peshën e tyre. Jemi gati të ofrojmë edhe një propozim apo platformë kombëtare për daljen e vendit, për hapat që duhet hidhen për daljen e vendit nga kriza, sepse gjendja është kaq e rëndë dhe pasojat e kësaj gjendje janë kaq të tmerrshme mbi njerëzit saqë largimi i Edi Ramës një orë më parë nuk mjafton. Duhet të kemi hapa të vendosur, transformues për vendin, ndryshime të thella politike, ndryshime të thella zgjedhore, reformë të thellë zgjedhore dhe ndryshime të thella sa i përket shtetit të drejtës. Në këtë mënyrë opozita vendos të mbrojë ndryshe kauzën e saj për zgjedhje të lira e të ndershme, por pa hequr dorë nga protestat. Pa diskutim që po, por opozita është shumë më shumë se sa grup që organizon protestat, është alternativa, është qeverisja e nesërmes. Kryedemokrati tha se zgjidhja bëhet imediate në kushtet kur vendi po penalizohet në rrugën integruese. Negociatat nuk janë hapur dhe negociatat nuk kanë shans të hapen me një Shqipëri që nuk bën dot zgjedhje të lira të ndershme. Për më shumë se një orë Basha diskutoi me aleatët për hapat konkrete aksionit opozitar, por edhe raportin OSBE-ODIR që siç janë shprehur përfaqësuesit e opozitës i dha të drejtë atyre se 30 qershori ishte një proces ilegjitim. Në leximin e ministrit në detyrë për Europën dhe punët e jashtme Gen Cakaj, raporti OSBE-ODIR ngarkon me më shumë përgjegjësi opozitën se qeverinë për 30 qershorin. Duke e quajtur raportin legjitimim të zgjedhjeve, Cakaj tha se ai është një urdhërfyes teknik pune ku opozita duhet të angazhohet për dialog. Tashmë, me publikimin e raportit ODIR-it, ekziston një dëshmi e qartë dhe objektive se procesi zgjedhor në Shqipëri ka qenë i rregullt, demokratik dhe i njohur ndërkombëtarisht. Gjatë gjithë këtyre ditëve në përçarje të ndryshme politike dhe mediatike, sa është diskutuar mbi përmbajtjen e raportit të ODIR-it, në fakt
ka ekzistuar një përpjekje për të kesh përdorur referenca të ndryshme ndërkombëtare para opinionit vendor, që është e kundërta e asaj që ka ndodhur deri më tash. Deri në këtë pikë, opozita, kryesisht Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, kanë qenë të angazhuara në keqinformim të faktorëve ndërkombëtar për zhvillimet e brendshme. Dhe tash ka një keqpërdorim të referencave ndërkombëtare, po ashtu për konsum të brendshëm. Sidoqoftë, më me rëndësi se sa tregtia me lajme të rreme dhe dezinformimi aktiv i opinionit publik dhe përpjekja e kotë për të shfrytzuar një raport ndërkombëtar për të delegjitimuar një proces të rregullt zgjedhor, gjithsesi do të ishte rifillimi i një dialogu politik për të adresuar të gjitha shqetësimet që janë reflektuar në raportin e Odirit. Ka ardhur koha që ky raport të shndrohet në bazë për një konsenzus të ri politik në Shqipëri. Por deklarata e zëvendës ministrit të jashtëm solli reagimin e numrit 2 të Partisë Demokratike. Sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi e quajti të papërgjithshme, absurde dhe fëminore sjelljen e opozitës që sipas tij po fajson opozitën për raportin e OSBE Odir. Kjo e thënë pikërisht ditën e sotme nga Gencakaj. Të gjitha interpretimet e bëra sot në emër të Edi Ramës nga zëvendësi i tij në Ministrinë e Jashtme janë citime të gabuara që nuk gjën pasqyrim në raportin e OSBE Odirit. Në asnjë rrjesh të këtij raporti, i cili tashmë është publik dhe qytetarët nuk kanë nevojë për interpretimet gabuara dhe fëminore të tij, sepse din ta lexojnë vetë raportin, për herë të parë në historinë e vëzhgimit zgjedhjeve nga OSBE Odiri nuk specifikohet që zgjedhjet ishin demokratike, që zgjedhjet ishin legjitime, apo që zgjedhjet përmbushën standarde ndërkombëtare. Përkundrazi, për herë të parë në raportin për zgjedhjet lokale, edhe në vendin tonë, specifikohet shprehmisht se veprime dhe sjelljet qeverisë, veprime dhe sjelljet institucioneve të tjera, përfshirë prokurinë apo gjykatën, kanë qenë tërësisht në kundërshtim me ligjin. Në kohën kur Valdrim Pjetri nuk arriti të ulet asnjë ditë në karrigën e kryebashkiakut në Shkodër, socialistët kanë intensifikuar lëvizjet në bazë. Në mbledhjen e radhës së rajonit të Veriut janë përcaktuar edhe 4 koordinatorët që do të kenë vëmendjen maksimale për këtë rajon. Burime për A200 thanë se ata janë Musa Ulqini, Senida Mesi, Luan Harusha dhe Arben Pëllumbi. Pjesë e diskutimit është edhe paraqitja e dorëheqjeve të drejtorëve pas kërkesës së kryesocialistit Edi Rama, si dhe organizimi i brendshëm i partisë në prag të nisjes së zgjedhjeve të asambleve socialiste. Ndërkohë, presidenti Ilir Meta ka konfirmuar paraqitje në Komisionin Hetimor të ngritur për shkarkimin e tij të hënën që vjen. Ndërsa ditën e sotme mazhoranca në Kuvend vijon aktet e rrëzimit të presidentit Meta. Socialistët mbrojtën ligjet për veçeverisjen vendore dhe ndryshimet në Kodin Penal, por presidenca nuk tërhiqet duke paralajmëruar dërgimin e ligjeve në gjykatën kushtetuese. Tani, me që duket, presidenti e paska personale, ose ju, si këshilltarët jeni personale me mua, a thoni se unë jam i relator antikushtetues. Tani më lejoni t'ju them dhe t'i drejtoj medjave që presidenti jemi nderuar, që unë kam shumë respekt, para se vendi president ka qenë 4 vjet kryetar kuvendi. Dhe i di fare mirë procedurat se si veprohet kur një projekt ligj vjen nga qeveria apo nga grup deputetësh në Parlamentin shqiptar, se ka drejtuar 4 vjet parlamentin. Në 2 vjet. 19 dekrete të kthimeve të ligjeve për rishqyrtim. Po vlerësohet mundësia e depozitimit të secilit prej këtyre ligjeve, pasi jemi ende në afatin që përcakton ligji për organizimit dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese. Kush është për rrëzimin e dekretit? Pro, kundër, 2 kundër, asnjë abstenim, rrëzohet dekreti i presidentit Republikës.
Analisti dhe drejtuesi i Institutit Pashko, zoti Pret Zogaj, është bashkuar sot me ne në studion e Ditarit. Mirëdita dhe mirë se vini. Mirëdita, mirë se gjeta. Zoti Zogaj, pak orë më parë, një raport final i OSB-s, i cili tashmë flet për zgjedhjet e 30 qershorit, që disa i quajnë zgjedhje të tjerë votime, megjithatë të dyja palët e kanë lexuar si legjitimitet për vete. A dikton diçka për ditët e ardhshme të politikës shqiptare, ndoshta edhe për daljen nga kriza, për reflektim nga palët dhe për ulje në tryezë? Ky raport? S'ma merr mendje. Nuk ma merr mendje. Është një raport që zakonisht kështu lexohen raportet OSB-t. Në të gjitha palët gjen diçka në favor tyre, sepse vetë raporti është kompleks, është një fotografi e zgjedhjeve në të gjitha etapat, që kur fillon regjistrimi, fushata, dita zgjedhjeve, në një farë mënyrë ka gjithmonë për gjitha, dhe unë njoh mirë këtë temë sepse në shumë artikuj dhe në libra i kam cituar raportet e OSB-t kanë qenë orientues për të kuptuar pak a shumë. Megjithatë, këto zgjedhje dhe ky raporti është i pazakont. Ky është i pazakont. A ka paragrafe ku për shembull mazhoranca socialiste gjen dhe mund t'i përdori për kritika për opozitën, siç ndodhi pak minuta më parë? Me thënë drejtën, nuk e kam parë me këtë sy, se nuk e kam parë me lup, ku të kap në një frazë që mund ta përdorë dikush, ku të kap një tjetër, sepse dallim nga raportet tjera, ky është një raport që pak a shumë shprehet ose shkruan për një palë zgjedhje që s'ka ndodhur kur në Shqipëri, që zgjedhje pa pjesëmarrjen e opozitës kryesore, një zgjedhje pa precedent në historinë e Shqipërisë dhe me sa diun dhe në historinë e demokracive. Pra, kalendaret, datat u përplasën në atë mënyrë sa që erdhen këto zgjedhje që erdhen. Edhe është anormale që zgjedhjet në gjysmën e tyre t'jenë pa konkurencë. Mirë, po kështu erdhen ata, kështu pranuan si tilla, dhe kur fotografohen ky realitet, ai del fotografi e keqe. Është fotografi e keqe sepse është realiteti zgjedhor i keq, por përtej kësaj, nuk më duket se ka një gjë shumë të madhe, se unë shikoj që ajo mazhoranca përpiqet kapet ndonjë frazë që është e konsumuar në lidhje me pozicionin e opozitës. Opozita ka plot aty për të marrë, përse gjithmonë raportet kanë plot material për opozitën, por një gjë nuk shkon, sepse OSB-ja po t'ishte se i konsideron antidemokratike, po them, zgjedhjet pa konkurencë për shkak të mos pjesëmarrjes opozitës, nuk do i kishte vëzhguar. Gjithsesi i monitoroj. Fakti që i vëzhgoj dhe fakti që vetë OSB-ja që krijon Odhirin, ose ngarkon me punë Odhirin për të vëzhguar zgjedhjet, u bashkua me SBA-n dhe me BE-n dhe ftoi për t'i bërë ato votimet, po themi, 30 qershorit, e mbyll këtë diskutim. Kushdo që do t'jetë pak serios. Megjithatë, duke parë situatën e pazakont, ky investim bëhet për hir të stabilitetit të vendit? Cili investim? I OSB-s, i SBA-s, që në një mënyrë e legjitimojnë 30 qershorin edhe periudhën post. Kjo SBA-s është diçka në vete. Raporti i OSB-s është një raport që fotografon çka ndodhur. Në qoftë se ata do niseshin, ta them edhe një herë, nga mendimi, bindja se këto zgjedhje janë antidemokratike, ata nuk i vëzhgonin fare. Pse duhet vëzhgohen zgjedhje? Domethënë i rrezonin që në kryet herës. Pra raporti fotografon, aty ka gjëra të rënda, sepse Partia Socialiste dhe qeveria s'kan arrit të bëjnë zgjedhje të rregullta edhe pa konkurrent brenda. Domethënë kaq i madh është ajo vrulli, tundimi për fut durt, sa që kanë prodhuar dhe shumë pa rregullsi dhe pa konkurrencë. Por këtu përfundon kjo, ka disa rekomandime, ata mund të shikohen. Unë mendoj se pjesa më serioze e këtyre janë rekomandimet që janë dhënë, vazhdojmë të jemi në spiralin e rekomandimeve të përhershme, por raporti OSB-s nuk është se ka përcaktuar ndonjëherë trendin e zhvillimeve politike në Shqipëri me gjithë rëndësinë që ka, kurse qëndrimet amerikane pa diskutim që po. Kjo është ngjarja e kohës që jetojmë, dhe me një intensifikim i angazhimit të Shtetet Bashkuara të Amerikës në rajon dhe në Shqipëri,
Kjo është risia e këtyre Megjithatë, duhet ta ritheksojmë sepse raportet ose bodirit natyrisht nuk sjellin verdikte dhe nuk certifikojnë zgjedhjet, do na duhet presim vulën përfundimtare atë gjykatës kushtetuese. Por në mos ky raport dhe influenca që ai ka, kush duhet jenë indikatorët që ndoshta do të na nxjerrin nga kjo situatë aktuale? Opozita vazhdon flet për aksion në rrugë dhe jo vetëm, presidenti flet për zgjedhjen në 13 tetor, kemi një mazhorancë që vazhdon dhe pretendon të shkarkojë presidentin. Tani shumë nga këto pikpyetje që ngrihen do t'i sqaroj drejtësia. Gjykata kushtetuese, në rastin konkret, sa i takon dekreteve të presidentit, por edhe fillimi i punës nga drejtësia e re do sjellë më shumë transparencë për gjithë këtë që ndodh në Shqipëri. Do të thënë, praktikisht është reforma në drejtësi që e ka shkruar dhe vazhdon të shkruaj historinë politike të 2-3 vjetëve të fundit. Dhe kush nuk e kupton këtë, mendoj se nuk është në zanat për sa i përket punës që bëjmë ne si gazetarë dhe si analist politik. Dhe ngjarjet kanë treguar se ajo e shkruan historinë. Kështu që do shohim edhe çdo thotë gjykata kushtetuese, edhe çdo cili do jetë produkti i drejtësisë, i spakut, i gjykatave speciale që kanë vënë shënjesë pa ndeshkueshmëri në sferat e larta politike, në një rreth të gjerë zyrtarësh dhe ish zyrtarësh që nga drejtor, deputet, ish deputet, ministra, ish ministra, kryeministra, ish kryeministra, president, ish president. Pra mund të themi këtë gjë që partitë dhe palët që cituat ju janë në punën e tyre, gjithë janë se të kush në punën e vetë. Opozita thot ju është në aksion, po dojë mos, aty do t'jetë, se s'ka. Megjithatë, opozita mbrëmjen e djeshme pasi takimi që pati të radhës me aleatët foli për prezantimin e një platforme kombëtare zgjedhore dhe politike. Çfarë mund të sjellë opozita në këtë fazë dhe çfarë do të ishte e dobishme ta dëgjonim? Besoj se është lëvizje e mirë e opozitës, sepse është kuptuar që reforma në drejtësi e ka vendosur politikën në një farë karantine për sa i përket nismave të unilaterale edhe përplasjeve që janë propozuar disa herë, përplasjeve tipit vjetër. Dhe më thënë, kjo saqi i madh i reformës në drejtësi i ka tha shumë gjëra në këtë mejdanin politik shqiptar, nuk shkrepin, shumë gjëra nisën dhe nuk ngjisin, sepse pra i ka vendosur gjithë në një plan, qoftë qeverinë, qoftë opozitën. Në një farë mënyrë prezumohen të gjithë si problemi i Shqipërisë. Dhe klasa politike po më thoni ju është e ndërgjegjshme për këtë pozicionim. Jo si zgjidhja për Shqipërinë. Nuk them presupozohen fajtor, sepse drejtësia nuk presupozohen fajtor, por në aspektin politik presupozohen si probleme. Presupozohen si probleme, jo si zgjidhja për këtë periudhë. Sigurisht që ka plot aty që do ta kalojnë provën, sigurisht se ka që mund mos e kalojnë provën. Por në tërësi kjo ka vendosur një lloj kështu ngrirje, karantine. Dhe më duket se PD-ja dhe opozita reflekton këtë raport me zhvillimet duke ju kthyer programit, sepse do vi dita e programit. Pra janë të ndërgjegjshëm me këtë pozicionim. Mendoj unë, nuk e di se sa janë. Po kampi tjetër. Socialistët që sot pothuajse kanë pushtetin absolut, të gjitha bashkitë pavarësisht dyve që aktualisht kanë mbetur pezull dhe nuk ua din fatin. Ky është një pohim, është një konstatim që nuk në disa aspekte nuk ka arsye të bëhet si një denoncim, sepse gjysmën e pushtetit lokal ja ka dhënë opozita, nuk është se e kanë rrëmbyer, në kuptimin që kanë shku dhe i kanë... Në kushtet ku ishën, nuk ishte si të rrëmbej. E ka thënë komisioneri Han radhën e shkuar që kur qeveria përze opozitën është diktaturë, kur çdo opozita vetë, pavarësisht shumë arsyeve që nxjerrën, jemi në një diskutim tjetër. Nuk jemi në atë diskutimin e vjetër që këtu e kanë rrëmbyer gjitha, kurse merr do i shkoj dikujt. Por qeveria ka një gjë, unë kam konstatuar që ka një abuzim me këtë situatën, me faktin që opozita ka qenë në një farë mënyrë edhe në një lloj kriticizmi nga Shtetet Bashkuara, nga Bashkimi Evropian, në një lloj izolimi për sa i përket vendimeve që ka marrë, që djegja mandateve dhe mos hyrja në zgjedhje, dhe mazhoranca e ka shfrytzuar negativisht këtë, duke i rarë me top në shumë aspekte, në lidhje me menaxhimin e financave publike dhe në
tërsi me qasjen e saj, dhe më thënë, ndaj detyrave të qeverisjes, me një dorëheqje nga ajo që duhet ishte modestia e drejtimit në Shqipëri në një vend vogël, me një popullsi të vogël. Besoj se do paguje çmimin sepse spaku po vjen dhe ato koncesionet e abuzimit e qeverisë janë një minier, mendoj unë, dhe do të jenë për drejtsinë e re, sigurisht edhe për të tjerët që e kanë bërë veten për... Zoti Zogaj, a keni parë një lloj pendese në radhët e opozitës për këtë dalje të vullnetshme nga loja? Mund të ketë, nuk e përjashtojnë disa njerëz plot drejtues të Partisë Demokratike edhe të LSI-s, ato që njoh unë, po tash i varet se kush komunikon me mua, se meqense unë se i farë personalisht e kam kundërshtuar, si më thënë, djegjen e mandateve dhe mos pjesëmarrjen në zgjedhje edhe publikisht edhe me shkrim bile. Nofta me mu komunikojnë më shumë ata që mendojnë si unë tani, por shoh që mund të ketë. Nuk e di. Janë disa njerëz këtu që i kanë qujtë ngjarje historike ato, dhe akoma si kam gjuhë duke folë. Këto vendime i kanë përshëndet si prandaj ju pyetja për një lexim qëndrimesh historike. Por që ka hapësirë për të nxjerrë mësime e për të mos i bërë më këto gjëra pa diskutim. Askush s'do guxojë t'i bëjë më, sepse edhe nuk u shpërblyen, se po t'ishin shpërblyer ndoshta do bëheshin rrugë në Shqipëri dhe në rajon. Zoti Zogaj, më thatë se zgjidhja është tek reformimi i drejtësisë dhe ngritja në këmbë e institucioneve të reja. Një pjesë e zgjidhjes për rinisjen. Deri atëherë, gjithçka pezull? Gjithçka pezull, kjo varet edhe nga vullneti i aktorëve politikë, sepse ato kanë plot mundësi për të bërë lojën e tyre. Unë fola për një zhvillim makro, që ky është zhvillimi makro politik në Shqipëri, është një zhvillim që lidhet me një reformë, që është reforma në drejtësi, e cila, siç e thash, ka vendosur në një lloj gjendje ngrirje, karantine sa të fillojë ajo, dhe të jap zgjidhje për shumë pikë pyetje që janë sot në qarkullim dhe mbajnë bllokuar edhe debatin politik. Po ashtu, spaku, gjykata speciale janë të vetmet instrumente, tashmë ligjore, të ngritura, reale, që do të luftojnë korrupsionin në sferat e larta. Të tjerat janë retorika dhe këngë të vjetra. Nuk ka kush të lufton. Lufta këthe do kaloj. Kushdo që do të luftoj edhe jashtë drejtësisë, mund të luftoj duke bërë padi. Por ajo, politika e vjetër, dhe më thënë që palët do burgosi njëra tjetër në kjo tani me ngritjen e instrumentave ligjor që kanë këtë detyrë dhe nuk vlen më. Por mund të ketë hapësirë, për shembull, mund të ketë hapësirë për dialog, mendoj unë, pa diskutim, njëherë për reformën zgjedhore, se kalon shumë shpejt e koha. Unë kam vure se këtu gjithmonë janë politikën e merr peng nga ai problemi i ditës, por ditët kalojnë shpejt dhe pa pritur shikojmë që kalojnë ditët. Është e domosdoshme që reforma zgjedhore të jap disa përgjigje që do të ishin në shërbim të zgjedhjeve të lira të ndeshme dhe një përfaqësimi më të mirë në zgjedhjet e ardhshme. Edhe këtu besoni te një pakt i mundshëm me opozitën jashtëparlamentare, një ftesë që mbetet e hapur nga kryeministri dhe gjithë majoranca. Duhen përfshirë të dyja, edhe opozita jashtëparlamentare është opozita popullore, por edhe opozita parlamentare është opozita e kartonave, si më thënë, dhe si thosh, e cila ka numra dhe automatikisht është e përfshirë. Dhe prandaj po them që duhet të qetësohen gjithë, të heqin dorë nga ato anatemimet e vendosjen llogore me paralitetin drejt syve. Dhe kjo opozita jashtëparlamentare, siç e tham këtu, ka numrat, edhe ajo do të votojë reforma zgjedhore, edhe po ta përgatisin jashtë parlamentit, po su votu në parlament, ajo nuk është më reformë. Ndërkohë që reformimi i sistemit të drejtësisë mbetet kryefjalë e ditëve tona tashmë prej kohësh, keni një lexim për qëndrimet e presidentit Meta? Ato janë si produkti të qenit politika në karriere, apo vinë si pasojë e zhvillimeve aktuale përfshirë këtu dhe reformën? Jo, nuk kam dhe një gjë speciale për të thënë. Mendoj se Meta ka bërë një përpjekje, unë e kam përshëndetur atë në fillim, si një përpjekje për ta relaksuar krizën. Natyrisht që ka hyrë në lojë me vonesë, dhe vonesa në një farë mënyrë e ka paragjykuar aksionin e tij, sepse ai ka qenë këtu, mendimi im ka qenë që presidenti duhet komunikonte zyrtarisht me palët, me letra, jo siç tha që jam referuar
deklaratave tyre në për gazeta, nuk punon shteti kështu. Megjithatë, a është penaliteti këtu? Penaliteti, unë mendoj që presidenti ka bërë të vetën, si më thënë, nuk e di se ka bërë, nuk besoj se ka bërë shkelje penale. Për cilat pretendohet të shkarkohet? Po, shkarkimi nuk e di është vetëm për zgjedhje për shkelje penale apo edhe për shkelje tjera, nuk jam në gjendje ta them, po është një problem i aktualitetit politik që bën dhe ai kohën e vetë dhe po shkon dhe ai drejt përfundimit. Zoti Zoga, ju një falenderoj që ishit sot këtu. Drejt, ajo, ditën e mirë. Të nderuar shikues, ne rikthehemi bashkë për të ndarë të tjera informacione. Mbi 65.000 vizita mjekësore janë kryer në 28 qendrat shëndetësore përgjatë 3 muajve të sezonit turistik. Megjithatë, drejtori i urgjencave kombëtare shton se për vitin tjetër kërkohet shtimi i stafit mjekësor për të përmirësuar këtë shërbim. Në 3 muajt e sezonit turistik janë realizuar mbi 65.000 vizita mjekësore në 28 qendra shëndetësore, të cilat kanë ofruar shërbim për pushuesit. Nga këta 1138 u dërguan në spital, ndërsa afro 2000 persona u mjekuan pasi telefonuan 127-ën. Ndërkaq ka ndodhur 1256 aksidente dhe u kryen 78 misione me helikopter. Ereja e shërbimit të helikopterit sot është vajtja në vendngjarje në një aksident ku ndodh. Nuk presim që pacienti të transportohet në spital, nëse është larg spitalit, kuptohet. Drejtori na shpjegon se si qëndron situata në lidhje me mjekët në këto qendra shëndetësore dhe cili është projekti për sezonin tjetër turistik. Kemi vënë 3 mjek, 3 infermier. Dhe kjo është një analizë e përvitshme dhe për vitin tjetër patjetër do të ketë ndryshime, sepse siç thash, nga 49.000 jemi 65.000, madomendje deri në mes shtatorit do vend 70.000 vizita, pra është gati 40% rritje e tyre dhe kuptohet që edhe personeli duhet shtohet sepse nuk mund të përballohet. Përpos rasteve të lehta, nëpër spitale janë paraqitur edhe pushues me komplikacione të rënda, siç është tetanozi apo ethet hemoragjike, dhe për fat keq ka patur dhe humbje jete. Për shkak të temperaturave të larta, virozat e verës po rikthehen edhe në Vjesht. Një fluks i pazakont pacientësh është regjistruar në qendrën spitalore Nën Tereza. Për shkak të kësaj situate janë hapur edhe 3 urgjenca të tjera në kryeqytet. Vjeshta e nxehtë shfaq virozat e verës edhe në shtator. 3 ditët e fundit është regjistruar një fluks pacientësh me probleme gastrointestinale, ku vetëm në urgjencën e pediatrisë në QSUT 1200 fëmijë kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Një viroz që është me përfundimin e sezonit të plazhit dhe me fillimin e kopshtes dhe çerdheve. Është gastroenterit, pra nga 0 që janë ata fëmijë që shkojnë në çerdhe deri tek mosha 5-6 vjeç. Rastet e tjera mbi moshën 6 vjeç janë më sporadike. Dyndja e pazakontë të pacientëve drejt qendrës spitalore ka detyruar Ministrinë e Shëndetësisë të hap 3 urgjenca të tjera në poliklinikat e lagjeve në Tiranë. Qendra shëndetësore numër 7 në zonën e Laprakës, 8 në zonën e Ishbllokut dhe poliklinika 10 në zonën e Oxhakut do të punojnë 24 orë për të përballuar fluksin e virozës së Vjeshtës. Nëse do venim të gjithë në QSOT për çdo lloj situate që kemi, pra një situatë që nuk është urgjente dhe një situatë që është urgjente, nëse do vemi atje do pengojmë marrjen e shërbimit të atyre që kemi urgjencë. E sigurisht që virozat mund të jenë nga më të ndryshme mbi vendosjen e virozave të tjera. Si në çdo periudhë virozash, mjekët këshillojnë që të konsumohen sa më shumë lëngje, ushqime të freskëta, higjenë dhe të mbahet në kontroll temperatura. Rreth 60 objekte të ndërtuara pa leje buzdetit nga ujë i ftohtë në Vlorë dhe deri në Orikum do të prishen nga Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit. Përveç se do të lirojnë hapësirat publike, do të shërbejnë edhe për zgjatimin e lungëmarrës së Vlorës dhe lidhjet të saj me pedonalin e Radhimës. Aksioni ka nisur këtë të premte dhe pritet të shtrihet në ditët në vazhdim në të gjithë vijën bregdetare të jugut. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka nisur aksionin për prishjen e ndërtimeve pa leje përgjatë vijës bregdetare në jug të vendit. Aksioni ka nisur këtë të premte nga vendi i quajtur Uji i Ftohtë pranë tunelit në Vlorë, për të vijuar deri në Orikum. Gjatë kësaj hapësire janë identifikuar rreth 60 objekte, kryesisht bare dhe plazhe, që janë identifikuar me mangësi dokumentacioni ose pa leje. Prishjes do t'i nështrohen edhe objektet që janë në proces legalizimi. Segmenti nga tuneli në Vlorë deri në Orikum
është edhe pjesë e planit për zgjatimin e lungomares nga uji i ftohtë në drejtim të radhimës. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka kërkuar bashkëpunimin dhe mirëkuptimin e qytetarëve për këtë aksion, pasi sipas tij, operacioni do të vijojë pas një mëdyshje në mbrojtje të së drejtës së shumicës së qytetarëve që kërkojnë lirimin e hapësirave publike. Në ditën e parë të aksionit, inspektorët nuk kanë hasur në rezistencë apo kundërshti nga përdoruesit e objekteve që kanë nisur të prishen. Europa po e vuan rënjën e popullsisë, por emigrantët nuk mund të konsiderohen si zgjidhje e problemit. Gjatë një samiti për demografi në Hungari, Viktor Orban dhe Aleksandar Vučić kërkuan angazhim më të madh për nxitjen e lidhshmërisë. Rënja e popullsisë është kthyer në një shqetësim të rëndësishëm rreth Europës. Gjatë një samiti për demografin të zhvilluar në Budapest, liderët e Hungarisë dhe Serbisë kërkuan angazhim më të madh për të rritur nivelin e lindshmërisë në vendet e tyre dhe në të gjithë kontinentin. E megjithatë, kryeministri Viktor Orban, një kritik i zëshëm i emigracionit masiv nga lindja e mesme dhe Azia, u kujdes të refuzonte argumentin se emigrantët jashtë Europës mund të zgjidhin problemin e rënjes së popullsisë. Duhet të shkëputemi nga argumenti se në terma global, emigracioni është në gjendje të zgjidhë krizën e rënjes së popullsisë. Nëse e pranojmë këtë gjë, atëherë nuk kemi çfarë të bëjmë më asgjë. Nëse Europa në të ardhmen nuk do të popullohet nga europian, ne kontribuojmë në shkëmbimin dhe ndryshimin e popullsive. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se puna e sigurt dhe e mirë paguar ishte më e rëndësishme për të luftuar fenomenin se sa mbështetja financiare. Një politikë asistencës financiare, sado e lartë qoftë ajo, nuk mund të ndryshojë diçka. Ajo që nevojitet është mundësia për një punë të qëndrueshme me pak të mirë. Si president, jam përpjekur të bëj gjithçka për të kontribuar tek progresi i shoqërisë sonë, por shumë njerëz kanë emigruar nga Serbia. Më herët gjatë vitit Orban njoftoi lehtësime taksash dhe kredish për familjet me shumë fëmijë për të nxitur rritjen e nivelit të lindshmërisë. Ai parashikon më shumë kredi për familjet me të paktën 2 fëmijë, në mënyrë që të blejnë shtëpi apo makina, dhe gjithashtu heqjen e taksave mbi të ardhurat për gratë me të paktën 4 fëmijë. Ka dështuar sfida ligjore kundër përpjekjes së Boris Johnson për pezullimin e parlamentit. Gjykata e lartë rrëzoi padinë ngritur nga një biznesmene, ndërkaq kryeministri përsëri qëndrimin kundër shtyrjes së Brexit dhe thotë se do të preferonte më mirë të vdiste në një kanal. Gjykata e lartë në Londër rrëzoi sfidën ligjore kundër vendimit të kryeministrit Boris Johnson për të pezulluar parlamentin. Padia u ngrit nga biznesmenja Gina Miller, e cila e konsideron masën si një shkelje dhe abuzim me pushtetin. Gruaja, e cila do të apelojë vendimin në 17 shtator, u shpreh thellësisht e zhgënjur. Ne e shohim si thelbësisht jetësore që parlamenti të jetë në detyrë. Na vjen mirë që gjykatësit na dhanë të drejtën e apelimit, diçka që kemi ndërmend ta bëjmë. Kryeministri britanik njoftoi në 28 gusht se do të pezullonte punimet e parlamentit për 5 javë, duke nisur nga java e ardhshme deri në 14 tetor. Kundërshtarët e tij politik thanë se qëllimi i Johnson ishte të pengonte miratimin e një projekt ligji që do të shmangte Brexit pa ujdi në 31 tetor, por qeveria këmbgul se pezullimi i parlamentit do të jepte kohë Johnson të përvionte planet e reja legjislative, duke lejuar njëkohësisht parlamentin të debatojë për Brexit. Dhe në fakt, Dhoma e Komunëve po përpiqet të shfrytëzojë në maksimum kohë në dispozicion. Disa orë pas rikthimit në punë nga pushimet e verës, ligjvënësit miratuan një projekt ligj që synon të parandalojë Brexit pa ujdi dhe i thanë jo propozimit të Johnson për zgjedhje të parakohshme. Në një fjalim me tone të forta, kryeministri tha mbrëmjen e sejntes se nuk ishte pro zgjedhjeve, por se do të preferonte më mirë të vdiste në një kanal sesa të shtynte Brexit. Viktimat e uraganit Dorian mund të jenë me qindra ose mijëra. Autoritetet paralajmërojnë qytetarët të përgatiten për shifra të paimagjinueshme. Një operacion i madh ndihmash po drejtohet nga OKB për mijëra personat në nevojë. Bilanci përfundimtar i viktimave të uraganit Dorian në Bahamas do të jetë tronditës. Paralajmërimi erdhi nga ministri i shëndetësisë të ishujve në Atlantik. Viktimat e konfirmuara deri më tani janë 30, por numri pritet të rritet në mënyrë dramatike. Sipas autoriteteve, qindra dhe ndoshta mijëra vetë vazhdojnë të jenë të zhdukur në ishuj Tabacos dhe Grand Bahamas,
që mbajtën edhe barën më të madhe të stuhisë. Qytetarët duhet të përgatiten për informacione të paimagjinueshme lidhur me bilancin e viktimave dhe dëmeve njerëzore. Kryqi i kuq druhet se 45% e banesave në Abaco dhe Grand Bahama janë dëmtuar rënd ose shkatëruar. Në pjesë të ishujve u regjistruan deri në 89 cm shi, duke lënë zona të tëra të zhytura në ujë. Abaco është virtualisht i pabanueshëm, me trupa të vendosur mbi njëri tjetrin pa ujë, ushqim apo energji elektrike, ndërsa milicit kanë krijuar radhë për të penguar plaçkitjet. I vetmi aeroport ndërkombëtar i Grand Bahamas është shkatëruar. Një operacion i madh ndihmash po fokusohet pikërisht tek dy ishujt e goditur më rënd, ndërsa ekipet e kërkim shpëtimit po përpiqen të gjejnë gjurmë të mbijetuarish apo trupash. Të njëjtën roja bregdetare tha se kishte shpëtuar 201 banor. Avion dhe helikopter po dërgojnë ndihmat e nevojshme tek 76.000 personat që vlerësohet të jenë në nevojë për ushqime dhe strehim. 8 tonë ushqime të gatshme, një sit depozitime dhe gjenerator po dërgohen nga Panamaja. Një buxhet prej 4.3 milion dollarësh i është akorduar Agjencisë së OKB-s për programin ushqimor për operacionin 3 mujor të emergjencës. Dorian, i cili mbolli shkatërim në Bahamasin Verior nga e diela në të martë, po mundon tashmë brigjet e 2 Karolinave, por fuqia e tij është dobësuar ndjeshëm. Autoritetet kanë paralajmëruar për vërshime të rrezikshme të premten, para se uragani të zhvendoset në Nova Scotia gjatë fundjavës. Robert Mugabe, ikona e pavarësisë që u kthye në liderin autoritar të Zimbabves, vdiq në moshën 95 vjeçare, i rrëzuar me grushtetje në vitin 2017 pas 37 vitesh në pushtet. Mugabe po kurohej në një spital të Singaporit që prej muajit prill. Ish presidenti u vlerësua për qasjen më të madhe ndaj shëndetësisë dhe arsimit që ofroi shumicës me ngjyrë në vend, por vitet e mëvonshme në detyrë u shënuan nga represioni i dhunshëm ndaj kundërshtarëve politikë dhe dëmtimi i ekonomisë së Zimbabves. Një prej deklaratave më të famshme të tij ishte ajo se vetëm Zoti mund ta rrëzonte nga pushteti. Pasardhësi e Mugabes shprehu idhërimin për humbjen e atij që e quajti ikonë të çlirimit. Njihemi edhe me të rejat nga sporti. Kombëtarja shqiptare zhvilloi stërvitjen e parë në tokën franceze para ndeshjes me kampionët e botës, të vlefshme për kualifikueset e Euro 2020. Kontingjenti në dispozicion të trajnerit Edi Rea është i plot, edhe pse mbetet për të vlerësuar deri në fund gjendja e Memushajt, Veselit, por edhe Cikaleshit dhe Rejmanajt, të cilët po punojnë me pjesën tjetër të grupit. Shqipëria këtë të premte do të zhvillojë stërvitjen zyrtare në Parc des Princes, ndërkohë më parë trajneri Edi Rea do të dalë në një konferencë për shtyp. Ndërsa kombëtarja italiane ka ruajtur ecurin perfekte në eliminatoret e Euro 2020, ndërsa është një hap larg kualifikimit. Kjo fal fitores 3-1 kundër Armenisë. Skuadra e trajnerit Roberto Mancini u gjendë në disavantazh pas 11 minutave lojë, megjithatë përmbysi gjithçka dhe fal inferioritetit numerik të vendasve. Beloti dy herë dhe talenti i Romës Pellegrini përmbysën Armeninë duke i dhuruar Italisë fitoren e 5 me radhë. Triumfon edhe Spanja në fushën e Rumanisë, skuadra e cila ishte macja e Zeze Laraujas. Iberikët triumfuan 2-1 me golat e Ramos dhe Alcacer. Iberikët ju falën edhe pritjeve vendimtare të portierit Kepa, i cili shmangu barazimin në sekondat e fundit të kësaj ndeshje. Pamje spektakolare vin nga Antarktida. Fenomeni Aurora Borealis ndriçoi qiellin me stacionin kërkimor kinez të Zhongshan. Dritat e gjelbërta polare rrotulloheshin dhe lëviznin magjishëm, duke rrezatuar në terrenin e mbulluar nga akulli. Pamja u filmua nga studiuesit kinez, të cilët gjenden prej muajit dhjetor në një mision në Antarktid. Aurora polare është një dritë natyrale e cila shihet kryesisht në rajonet e larta rreth Arktikut dhe Antarktidës. Shkaktohet nga çrregullime të fushës magnetike të tokës si pasojë e erës diellore. Kur ka teprit zvalesh, ato shkarkohen në atmosferën e tokës duke prodhuar kështu një dritë shumë ngjyrshe. Në New Mexico çelet të shtunë një ekspozitë dedikuar artit, por edhe lidhjes së fortë të dashurisë mes çiftit Frida Kahlo dhe Diego Rivera. Në ekspozitë do të shfaqen për herë të parë thuajse 50 piktura të paprezantuara më parë për publikun, duke treguar edhe një herë përse Diego dhe Frida u shndruan në çiftin emblematik të artit meksikan të shekullit të 20. Në Muzeun Dolores Olmedo në New Mexico do të çelet një ekspozitë e veçantë, në qendër të së cilës është bota artistike dhe pasioni i çiftit meksikan të artistëve, Frida Kahlo dhe Diego Rivera.
Koleksioni pas zbuluar më parë për publikun i dedikohet çiftit të martuar Fridës dhe Diegos, nga dita e njohjes dhe më pas prezantimit të artit të tyre botës. Në piktura shfaqet më së miri lidhja e fortë që artistët kishin me Meksikën, dhe kjo është arsyeja që nuk emigruan kurrë. Kalo është sot një nga figurat artistike më popullore të Meksikës, dhe jeta e saj drejtëruese dhe sfiduese u shndërrua në film në vitin 2002 me protagoniste kryesore aktoren Salma Hayek. If I'm not good enough, I have to do something else to help my parents. Diego and Frida. Në ekspozit tregohet qartë se jeta private dhe puna artistike e Fridës nuk mund të ndahet për asnjë çast nga Diego, dhe se së bashku ata arritën të shndërrohen në legjendat e artit të shekullit të 20, pavarësisht stileve të ndryshme që kishin. Publiku që do të na vizitojë mund të shohë veprat e Diegos dhe Fridës të miksuara së bashku. Ka një dialog mes këtyre pikturave që tregon influencën që ata të dy kishin tek njëri tjetri. Ata janë çifti më emblematik i artit meksikan, fal artit të tyre, angazhimit politik dhe sigurisht lidhjes në çift. Muzeu u çel për herë të parë më 17 shtator të vitit 1994 dhe u ndërtua fal punës së Dolores Patino, një biznesmene, filantropiste dhe artiste meksikane që kishte lidhje miqësore me çiftin Frida e Diego. Në ekspozitën që do të çelet për publikun të shtunën, do të shfaqen 27 piktura të Diego Riverës dhe 20 të Frida Kahlos. Samsung ka hedhur zyrtarisht në treg smartphonin më të ri, Samsung Galaxy Fold. Smartphoni i ri është i pathyeshëm dhe ofron për herë të parë edhe rrjetin 5G të internetit. Çmimi fillestar në tregun e Koresë së Jugut është thuajse $2.000. Pas 2 javësh Samsung do të nisë shitjet edhe në Europë dhe Shtetet e Bashkuara. Samsung ka hedhur sot në treg smartphonin më të ri Galaxy Fold me rrjetin e brezit të ri të internetit 5G. Samsung Fold është telefoni më i madh i prodhuar deri më sot, është i përthyeshëm dhe në treg, fillimisht në Korenë e Jugut, ka vlerën e $1.977. Në më pak se 2 javë Samsungu i ri do të dalë në shitje edhe në Britani, Francë, Gjermani dhe në fund në Shtetet e Bashkuara. Fillimisht mendohej që Samsung do të hidhej në treg në muajin prill, por lançimi u shtyp për shkak të disa problemeve me ekranin. Versioni i rimodeluar i Galaxy Fold, i cili hapet si libër për të treguar ekranin 7.3 inch, tashmë ka një mbrojtëse ekrani që nuk lejon krisjen edhe kur telefoni përthyet me forcë. Gjithashtu është rregulluar përfundimisht edhe mekanizmi i palosjes, pasi në disa pajisje pluhuri dëmtonte ekranin. Aplikacionet kryesore të telefonit të ri mund të përdoren kur ai është i hapur, por edhe kur paloset, në atë që njihet si vazhdimsi e aplikacionit. Fillimisht Samsung e ofron smartphonin e ri vetëm në ngjyrë të zezë dhe gold. Është fundi i kësaj hapësire, ne rishohim zhvillimet kryesore. Mazhoranca rrëzon 2 dekrete të tjera të presidentit Meta, atë për vetëqeverisjen vendore dhe kodin penal, ndërkohë kreu i shtetit konfirmon paraqitjen në komisionin hetimor të ngritur për shkarkimin e tij të hënën që vjen. Kampi opozitar pritet të prezantojë një platformë kombëtare për zgjidhjen e krizës pas takimit që zhvilloi mbrëmjen e djeshme me aleatët. Lulzim Basha paralajmëron se po punohet për ndryshime të thella politike dhe zgjedhore. Mira vetë rezultojnë ende të zhdukur nga uragani Dorian. Sipas autoriteteve, bilanci përfundimtar i viktimave do të jetë tronditës. OKB po drejton një operacion të gjerë ndihmash për mijëra personat në nevojë. Kombëtarja shqiptare përgatitet për sfidën e nesërme me Francën. Lojtarët zhvilluan dje stërvitjen e parë në tokën franceze. Samsung hedh në treg smartphonin më të ri, Samsung Galaxy Fold, fillimisht në Korenë e Jugut dhe më pas në Europë dhe SBA. Celulari i parë në botë i përthyeshëm kushton thuajse $2.000 dhe ofron rrjetin 5G të internetit. Kjo ishte e gjitha e përgatitur për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndajemi këtu për sot.
Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.